Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Shëna Vlash të Durrësit, flasim për rastin e djalit që ka vrarë baban, më pas e ka hedhur në pus, por ndërkohë e ka denoncuar si të zhdukur. Policia pas kërkimesh ka mundur të gjejë trupin e pajet pas 23 ditësh që ka ndodhur ngjarja. Gazetarja jon Aida Topalli ka shkuar në vend ngjarje për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur, do të hedh më shumë dritë mbi këtë ngjarje, por patjetër do të jemi edhe me të ftuarit tan në studio për të diskutuar mbi këto krime që po ndodhin çdo ditë në vendin tonë. 31 gusht, Melisa Trëndafilin, nën e dy fëmijëve të mitur, tentoi ta diegë të gjallë bashkëshorti i saj pasi ajo kërkonte të divorcohej prej tij. Një nga ngjarjet dhe dhuna më ekstreme ushtruar ndonjëherë në vend, një rast i cili flet për një mentalitet ku gruaja konsiderohet ende pronë. Do të cilim detajet e reja në lidhje me këtë ngjarje sot. Do të shkojmë në një tjetër ngjarje e cila ka ndodhur para pak ditësh dhe flasim pikërisht për rastin e 33 vjeçares nga kryeqyteti e cila në mënyrë të vazhdueshme ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortit të saj. Sigurisht që ngjarja ka shkuar edhe për te, sepse vetëm pak ditë më parë në fund të muajit gusht ka mundur që të porosisë dhunën ndaj bashkëshortit. Do të kemi mundësi të flasim jo vetëm për këtë rast, padyshim, por edhe për fenomenin, sepse duket sikur familja shqiptare, por edhe jeta në çift po kalon në një krizë identiteti. Madje unë sot kam çelur në programin tim në radio dhe një sondazh i cili si rrallë ndonjëherë ka shkuar në votimet pro 100% të idesë që familja shqiptare dhe çiftet shqiptare janë në krizë identiteti që me sa duket po ndodh edhe në botë. Këto janë disa nga temat që do diskutojmë sot miq. Jemi me shqiptarët e dashur miq si çdo ditë drejt për së drejti në RTSH1HD, qëndroni me ne deri në orën 15. Por ndërkohë, na ndiqni jo vetëm në transmetimet tona të drejtë për drejta në RTSH1HD, por edhe në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, por edhe në web rtsh.al. Ndiqni më njëherë materialin e parë që do të na fusë më në brëndësi të temës dhe më njëherë në studio me të ftuarit për të analizuar në detaj këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Shën e Vlash të Durrësit që duket sikur përsëritet pas asaj të shkurtit të këtij viti me pllumetën. Ne ndjekim. Ndodhemi në Shëna Vlash të Durrësit, pikërisht përpara shtëpisë ku ka jetuar Enver dhe Esmerald Balla, bab e birë. Sot, njëri prej tyre viktim dhe tjetri i arrestuar nga drejtoria vendore e policisë të Durrësit. Familja Balla ka hapur dyert e mortit, pasi një ditë më parë u përball me lajmin se familjari i tyre Enver Balla ishte hedhur në një pus në zonën e sektorit Rinia, pikërisht ku kishte edhe stallat e bagëtive. E përpos kësaj, do të mësonte se ishte vrarë nga djali i tij Esmerald Balla. Por çfarë ka ndodhur në banesën pasmeje përpara se të ndodhte kjo ngjarje e rëndë, cili ishte shkaku që dërgoi të birin të vriste babain e tij. Kjo është ngjarja e dytë që regjistrohet në Shëna Vlash e këtyre përmasave. Fëmijë që vrasin baballarët, i groposin, i deklarojnë si të zhdukur në polici, por më pas zbulohet që janë pikërisht ata që kanë kryer krime të rënda. Ky është vendi ku Esmerald Balla debatoi dhe u përlesh fizikisht me babain e tij Enver Balla, më pas me një armë zjarri e qelloi duke e lënë të vdekur në vend. Makina e drejtuar nga Edison Braja përshkoi këtë rrugë për të shkuar drejt pusit rreth 5 metër i thellë dhe për të hedhur trupin e Enver Ballës. Por çfarë bëri policinë e Durrësit që të ngritë dyshime se Enver Balla nuk ishte zhdukur rastësisht dhe nuk ishte larguar nga banesa. Në fakt, referuar gjithmonë bisedave dhe burimeve nga drejtoria vendore e policisë Durrës, rezulton që familja Balla të jetë njohur edhe më herët si një familje problematike. Kjo ka bërë që inspektorët e policisë së zonës të ngrenë pikpyetje, madje duke dyshuar
edhe për një vrasje të mundshme, gjë që u vërtetua vetëm pak ditë më pas. Kjo stall baktish në fshatin Mirëditë në Shënavlash të Durrësit u kthye në një skenë krimi. Për të paktën 20 ditë me radhë, në këtë pusë qëndroi trupi i pajet i Enver Ballës. Një histori që, siç e tham më herët, na riktheu edhe një herë në vëmendje ato të Pëllum Metës. Tridhjetëvjeçari Esmerald Balla, në momentin që ka bërë denoncimin për zhdukjen e babait në policinë e Durrësit, ka hedhur edhe akuza se mund ta ketë vrarë një grua me të cilën po del prej kohësh. Nga ana tjetër, edhe djali i Enver Ballës ka deklaruar po ashtu përpara hetuesve se në Instagramin e tij i ka shkruar një mesazh se babai është larguar dhe mos e kërkoni. Gjë që ka bërë që policia e Durrësit ta besoi në një farë mënyre edhe këtë pistë se Enver Balla mund të jetë larguar me një grua tjetër. Enveri në fakt është njëri punëtor. Njëri që është marrë me plikëri, është marrë me gjatë gjallë. Nëse, ka punu. Fëmit, ka të shku mirë babë e birë, me thonë drejtën në komunitetin që ne në rëthën, nuk ka pas nëj sytë për të keqë ka të shku keqë, ka të shku shumë mirë babë dhe djallë. Që si në odhe kjo të shtifë, unën nuk e di. Po mirë, djallin ju e njëpi? Djalin e njohim, verin e njohim, gjithë e njohim, kanë shku babë e birë, mirë. Si e mështu atë një gjusht duke në veri? Sa që edhe babën, fmit, e martu. Ky që i ka bon këtë akt shumëtum, e ka martu babën. Dhe më dhënë, të martësh babën, është krenari. Po kjo... Si e mështu atë ju që ishte zhdukur e në veri, ku shu tha? Doli kod, doli nga policia, nga shtete, morën vesh. Nga shtete, morën vesh, se ky ka pas dhana që ka shku me një gru tjetër, është hap lajmi në fshat. Është largua në shpia, dhe me thëmë. Po, është largua në shpia me një gru tjetër. Ka që kam me e thëmë. A ishte Enveri i kësaj rrugë? Nuk ka pas në i shenjë që ti ishte kësaj rrugë. Mas i vdi që shokja, këta qunat kërëkun e martu e martun, i dhamë se si nëllë. E takonit shpesh Enveri një? Pa, kemi takuar, zë ka du nërë, kemi qenë bashkë me njënë djetën, të shdi mas mononi, mas shumosës, se s'kam qatë plasë më të ebërë. Por, si që thamë edhe më herët, tuke shonë një familje e njohur për problematikat të tila, ka bërë që hetuesit të ngrenë edhe pistat të tjera, duke shkuar diri në zbardhjen e së vërtetës. Por qëfar pëndodh me familjen shqiptare? Nga buron e gjithë kjo gjak ftohtësi e për më tepër, ta groposësh trupin e pajet të familjarit tëndë dhe të guxosh të bësh edhe denoncim për të zhdukur e më pas të qëndrosh edhe i qetë. Këto do të diskutohen sot në Jetë Shqiptare. Do të flasim për këtë ngjarje të rëndë me të ftuarit tan. Jemi me Jonida Haxhun, psikologe. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Faleminderit. Jemi me Gjergj Nikolla, avokat. Mirë se vini, avokat. Mirë se u gjetëm. Faleminderit. Jemi dhe me gazetaren Sara Demushi. Përshëndetje. Mirë se u gjetëm. Mirë se erdhët. Ndërkohë, në një lidhje të drejtë për drejtë, jemi me ekspertin e sigurisë Ergys Muzhaqi. Përshëndetje zoti Muzhaqi. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit juve. Sara, do doja ta nisnim bashkë për të na bërë një panoramë dhe një zbardhje të ngjarjes së rëndë të cilën edhe gazetaria Ida Topalli ka raportuar sot nga terreni. Në fakt, Shënavlashi është rënditur sërish me të njëjtën skenë krimi vetëm disa muaj më pas, ku kujtohem se ngjarja e regjistruar në shkurt të këtij viti e Pëllum Metës, tashmë kemi një ngjarje tjetër pikërisht të Enver Ballës, ku duket se pronat dhe parat janë bërë shkaku kryesor që fëmijët e tyre të ngrenë një skenar të tillë për të bërë edhe eliminimin e baballarëve të tyre.
Një ngjarje pa precedent kjo regjistruar tashmë në Shëna Vlash, ku bëhet me dije se akti është kryer më datën 13 gusht, dhe në fakt, edhe nga ana e policisë, vetëm gjatë ditës së djeshme ka pasur një njoftim zyrtar lidhur me denoncimin që ka bërë djali i tij, pavarësisht se kanë kaluar 3 javë, ku gjatë kësaj kohe nuk vlen të theksohet që grupi hetimor dhe policia kanë qenë duke kryer hetime lidhur me këtë ngjarje. Si fillim, para grupit hetimor, 30 vjeçari Esmerald Balla, e cili është edhe autori dyshuar i kësaj ngjarje, është shprehur se babai i tij është larguar nga banesa e tyre më datën 13 gusht, i shoqëruar nga një person të cilin ai e cilësonte si një person të panjohur me një zonjë. Por, ndërkohë nga ana tjetër, kujtojmë se që prej asaj dite nuk ka pasur asnjë kontakt me familjen e tij. Enver Balla ishte babai i 4 fëmijëve, 3 djemve dhe një vajze, ndërsa bashkëshortja e tij kishte ndruar jetë 3 vite më parë. Ndërkohë nga ana tjetër, vetëm pasi janë zbërthyer të gjitha tabulatet telefonike, të cilat kanë bërë dhe zbardhje më pas të kësaj ngjarje, paktën deri në këtë moment, sa i përket hetimeve të cilat tashmë do të vijojnë, gjithashtu ka pasur edhe një bashkëpunëtor tjetër, një 25 vjeçar, i cili është arrestuar pikërisht ditën e sotme, bëhet me dije se shkak janë bërë një shumë parash për 75. Kush është bashkëpunëtori i cili mendohet se ka ndihmuar Esmeraldo në të groposë babain e tij? Bëhet fjalë pikërisht për 25 vjeçarin. Shoku i tij apo jo? Ishte shoku i cili është ndaluar ditën e sotme apo jo? Është ndaluar pikërisht ditën e sotme dhe bëhet fjalë për 25 vjeçar, po, i cili është ndaluar nga policia, ku pas të gjitha përgjimeve të cilat janë bërë dhe tabulatëve telefonike, është kuptuar që ka pasur bashkëpunim dhe roli i tij ka qenë në transportimin e trupit të pajet drejt puset. Tani, Sara, për të kuptuar pak më shumë dhe për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen, sepse kjo ishte panorama e përgjithshme, për të shkuar në disa detaje të cilat ndoshta bëjnë edhe diferencën. Pra, ngjarja ka ndodhur në datën 13 gusht, por çfarë ka ndodhur mes babait dhe djalit që djali ka marrë armën dhe më pas e ka qelluar? Cili ka qenë konkretisht konflikti mes tyre? Ka dy pista, po themi, nga ana tjetër, nga njëra anë është fakti që djali mund të ketë vjedhur paratë e babait, por edhe anasjelltas. Në fakt, bëhet fjalë për një kasafort në cilën në fakt mungonin 75 milion lekë, ndërkohë nga ana tjetër edhe dëshmia e djalit është duke u marrë me rezervë autorit të kësaj ngjarje, pasi ai pretendon se këto para i ka marrë babai i tij dhe ai në momentin që do shkonte të paguante një supermarrës pasi pranë banesës së tyre të vjetër, është duke u ndërtuar një banesë tjetër. Dhe në këtë moment, teksa ishte duke marrë lekët nga kasaforta e cila ndodhet në dhomën e Esmerald Ballës, është konstatuar edhe mungesa e parave. Në këtë moment ka nisur edhe konflikti mes babait pra edhe kasaforta, po themi, ka qenë në dhomën e Esmeraldit. Po ndërkohë pse duhet ta hapte me fleksibël, ndërkohë që mund të kishte çelësin ose mund të kishte kodin e kasafortës? Duke i referuar gjithnjë dëshmisë së fundit që ka dhënë 30 vjeçari para grupit hetimor, thekson se teksa kam shkuar tek kasaforta kam vënë re që ishte e hapur me sende të forta dhe më pas ka konstatuar edhe mungesën e lekëve gjatë pikërisht 13 të gushtit, teksa ishin duke shkuar tek stani që ka kjo familje, pasi janë një familje të cilët kanë edhe një biznes në zonë dhe njihen për edhe për sa i përket mbështetimin që së gjallë. Po, teksa po shkonin ka nisur edhe konflikti dhe ndërkohë nga ana tjetër 30 vjeçari pretendon se ka qenë pikërisht i ati i cili kishte armën dhe ka qenë duke qelluar në drejtim të tij dhe duke u vetë mbrojtur, më pas thekson se ai u qellua dhe nuk doja të besoja atë çfarë ndodhi para syve të mi. Kjo është paktën edhe dëshmia që është dhënë gjatë ditës së sotme nga ana e 30 vjeçarit, por gjithnjë e theksoi edhe në kushtet të kësaj ngjarje të cilat vijojnë hetimet prej 3 javësh, gjithçka është duke u marrë me rezerva nga ana e grupit hetimor për të arritur deri në zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Po ndërkohë ajo që më intereson për të ndezur edhe diskutimin me të ftuarit, pra 30 vjeçari ka kryer krimin, më pas e ka hedhur baban në pus dhe është përpjekur që ta fshe duke krijuar edhe një skenar sikur është larguar me një grua tjetër dhe ajo grua i ka dërguar një mesazh në Instagram. E pa precedent dhe monstruoze në fakt, është dhe mënyra se si është vepruar, pavarësisht pretendimeve të tij që pretendon se ai babai donte ta qëllonte, ndërkohë ka qenë në fakt vëllai tjetër i cili jeton në Itali, i cili shprehet se ka marrë një mesazh në Instagram ku një person i pa identifikuar i thotë se babai është me pushime dhe nuk do të kthehet më. Ky ka qenë mesazhi i cili ka bërë që vëllai tjetër të kthehej në Shqipëri dhe të bënte edhe denoncimin në polici, ku më pas përmes punës që është bërë nga ana e grupit të tij
shoqërimor, është vërtetuar se pikërisht autori i këtyre mesazheve ka qenë vetë 30 vjeçari, autori i dyshuar i kësaj ngjarje. Për të kuptuar më shumë panoramën e kësaj ngjarje dhe më pas kalojmë edhe në diskutim me ekspertët edhe le të themi profesionistët, të cilët do të japin opinionin e tyre, doja të kisha një mendim nga eksperti i sigurisë zoti Muzhaqi për të kuptuar le të themi për masën e këtij krimi. Zoti Muzhaqi, si e cilësoni ju këtë krim dhe sa i përsosur është përpjekur të jetë autori në detajet e kryerjes së të gjitha le të themi veprimeve? Për sa i përket këtij krimi, ajo që më shqetëson më tepër është tendenca për të kthyer në fenomen krimi në familjen në zonat rurale, pa në fshat. E përmendët dhe ju që nuk është rasti i parë që fëmijët vrasin prindin e tyre dhe pastaj e zhdukin trupin, bëjnë sikur ka humbur, e shpallin kërkim dhe pastaj merret vesh që vetëm ose në bashkëpunim ata kanë kryer krim monstruoz, është vërtet krim monstruoz vrasë prindin, sikundër ka ndodhur edhe që prindja ka vrarë fëmijën. Po fëmijëni në tendencë që në fshatrat tonë po përsëritet një situatë të tillë dhe në fshatra të ndryshëm, kjo është ajo që më shqetëson më tepër. Për sa i përket teknikaliteteve për të cilat ju pyesni, nuk duket se ka ndonjë lloj sofistikimi në aktin makabër, në aktin kriminal. Duket më tepër sikur është diçka e paqartë herë për të sqaruar, pra mbetet për të sqaruar nga ana e grupit hetimor që si është kjo punë, kur njerëzit që i njohin dëshmitarët pra thonë që ka pas harmoni në familje, pra ka pas qëllë normale për fshatin. Dhe pastaj na rezulton që ka humbur sasi e madhe parash. Bëhet fjalë për këto parat, si ka derivuar çështja pastaj nga humbja e parave gjeri në aktin final të marrjes së jetës babës, çka ka ndodhur aty në dinamik, nëpërmjet së cilës jo vetëm do të synohet që të zbardhet kjo ngjarje, e cila është rëndë dhe rëndësishme në vetvete, patjetër, po për mendimin tim duhet të synohet më tepër të hedhim dritë fenomenit që po na ndodh. Patjetër. Zoti Muzhaqi, por në gjuhën e ekspertizës suaj, si cilësohet fakti që dy ngjarje të njëjtës përmas makabre ndodhin në një harg shumë të shkurtër kohor në të njëjtin fshat të Shqipërisë? Tepra po përpijesha të vijan duke. Ky është shqetësimi i madh të cilit duhet ta studiojmë. Ky lloj studimi nuk është se bëhet vetëm nga ekspertët e sigurisë, apo nga ekspertët e kriminalistikës. Ky është një studim që duhet të shtrihet në fasha të ndryshme të grupeve të interesit që merren me dinamikat e zhvillimeve sociale. Ku çështjet e sigurisë, pra ekspertët e sigurisë, policia, prokuroria apo ne pavarurit, kemi kontributin ton apo detyrimin ton për të përgjigjur shoqërisë. Por nuk është vetëm kaq, nuk është ky një krim që ka të bëjë vetëm me krim. Pra, nuk mund ta krahasosh me krimin organizuar, cilin pavarësisht le të themi bazës apo bazamentit social që ka mbi cilin ai është ngritur dhe është shfaqur, ne kemi shanse që ta trajtojmë edhe kemi domosdoshmërinë që ta trajtojmë me përparësi në dinamikën e tij, në mënyrën e zhvillimit të tij, në lidhjet hyrje-daljet e personazheve të caktuar. Kurse këtë lloj krimi, që është krim në familje, i përsëritur në fshat, madje në zonat të ngjashme, ky është një lloj krimi i cili duhet shumë më tepër nga ana sociale, të nga ana kriminologjike, të studiohet sesa nga ana e çështjes të sigurisë. Pra ky nuk është një krim, mendoj unë, që mund ta vesh policinë para le të themi atij fakti që kemi vënë deri tani dhe kemi thënë që kemi një polici reaktive që reagon pas krimit dhe jo proaktive që reagon para. Në këtë rast ka qenë hetim proaktiv apo jo? Zoti Muzhaqi, që kanë bërë hetuesit sepse kanë marrë informacione më përpara dhe ndërkohë e kanë ndjekur në heshtje të gjithë lëvizjen për të mbritur tek trupi i viktimës. Kanë marrë informacione nga momenti që është deklaruar zhdukja e të ndjerit për ta zbardhur çështjen. E gjithë kjo është reagim reaktiv, pra pasi ka ndodhur diçka. Unë po them që në këtë rast policia e ka pothuajse të pamundur që të ketë reagim proaktiv, pra që ta parandaloj, ta marrë me mend se çfarë mund ndodhi në secilin prej familjeve në fshatrat tona, nëse do të kishte një indicie më herët. Ku mund ndodhi krim familje? Kjo nuk është e mundur, të paktën me infrastrukturën dash policore, po edhe sociale që kemi sot në dorë. Unë nuk e shikoj të mundur këtë gjë. Pra ndaja vlen që të merret në konsiderat kjo ngjarje për vetveten e saj, pra për
të zbuluar çfarë ka ndodhur për të ndjerin dhe për familjen fjalë, dhe për fenomenin i cili po na përhapet, që është shumë i rëndësishëm, po me tendencat rrezikshme. Po ndërkohë e kap këtu zonja Xhiu tek tendencat e rrezikshme brenda të njëjtës zonë me pak banor, një ngjarje që përsëritet gati motamo në të njëjtat tipare. Ju si e shihni çfarë po ndodh? Është vërtet, është e rëndë për ne kur dëgjojmë që në një zonë gjeografike afër njëri tjetrit ndodhin në një kohë kaq të shkurtër dy krime kaq të rënda dhe kaq të ngjashme. Dhe unë do shpresoja që këtë ishte një rastësi që nuk ka lidhje me zonën, sepse sigurisht s'mund ta lidhim domosdoshmërisht me zonën. Përmbase do ta lidhja ndoshta me zonat rurale, ndoshta me zonat që ndoshta janë më pak në vëmendje të forcave të policisë, apo më pak në vëmendje të strukturave shtetërore. Do ta përgjigjsoja në mënyrë të tillë se sa me zonën konkrete. Dhe për mua ajo që shumë shqetësuese që dhe ju e përmendët në fakt është mënyra që po vëm re, që po përdoret për zgjidhjen e konflikteve e problemeve në familje, sepse pa tjetër që është një konflikt, një problem familje, çdo familje në fund të fundit ka probleme, ka konflikte, problem dhe shqetësues është mënyra se si po zgjidhen konfliktet, se si po zgjidhen problemet, se si konflikti ka degraduar në vrasin, në një vrasin monstruoze, pa tjetër është një vrasje shumë e rëndë, është një krim shumë i rëndë të arrish të kryesh, çdo krim është i rëndë, çdo vrasje është e rëndë, çdo person që merr një jetë është një person që quhet kriminal. Por ta bësh të kundrejt personave më të dashur, kundrejt atyre personave që presin nga ti që ti mbrosh dhe ti ti marrësh jetën, kjo është pastaj hyn në. Po çfarë ndodh me këtë individ, zonja Xhiu, e di çfarë mendoj, pra ka kryer një vrasje mund të ketë qenë në gjak nxehtësia apo shtyrë nga shumë faktor, por nga ana tjetër ka menduar me hollësi edhe zhdukjen e. Dhe kjo, domethënë sepse konfliktin vetvete, patjetër në konflikt njerëzit e humbin shpesh herë, ka shumë njerëz që humbin logjikën. Në konflikte sipër e humbin logjikën, mund të degradojë konflikti dhe po themi deri diku sigurisht që krimi nuk justifikohet, ëh, po le të justifikojmë ngarkesën emocionale të konfliktit, të çastit. Për sa i përket vazhdimit të saj, përsa i përket mënyrës se si ky djalë ka fshehur këtë krim, pastaj kjo është hynë në hullit e problemit psikologjik. Sepse vërtet ndodhi diçka në tronditje të madhe emocionale, në tronditje të thellë psikologjike, mbetet këtu. Por një person që organizon fshehjen e vrasjes së babait të tij, për mua ka një problem të fortë psikologjike. Dhe ka ndërtuar një skenar, dhe për një kohë të gjatë, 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 se nëse aji e ka bërë për vetë mbrojtje, mund të kishe shkuar në policit dhe të toshtë që... Pa tjetër, dhe madje e bëra për të kësoj, dhe denoncimi është bërë dy ditë pas i ka ndodhur në ngjarja. Dhe aji ka elaboruar të gjitha veprimet për një kohë shumë të gjatë, pra të mbash dy ditë pa denoncuar vrasin e babait dhe të mbash tre javë pa raportuar se çfarë ka ndodhur, të thotë që ky person e ka profil në Instagram të hiqur, ka përgatitur gjithçka, ka larguar gjithë dyshimet, ka domethënë ka në një farë mënyrë duke përdorur edhe profilin e jetës së babait të ndjer, dhe kjo është shumë e rëndë. Ky dhe për mua ky është problemi më i madh për te vrasjes. Është justifikuar, dua të them. Jo, justifikon askush. Nuk ka asnjë justifikim, por thjesht është ajo që të bën që e rëndon shumë më tepër situatën, është pikërisht kjo mënyrë e menaxhimit të vrasjes. Po. Po themi, jo e sofistikuar. A jo e sofistikuar, o qartë. Nuk është e sofistikuar. Po asë një krim nuk është prefekt, zoti Muzhaqi. Por nuk ja ka arritur që të ketë në individ sofistikimi, pra që të zhduke e mos marrë është veshë. Nuk është që sofistikuar, por është mirë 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 mirë. Po të kishtë një qenë shumë... Ajtë sa edhe Instagramin falso e kishtë të pranishëm akoma në telefon, që mund të kishtë e shumë. Pa tjetër që ndoshta, përsa i përket ekspertit, si krim, base në mënyrën e klasifikimit të krimit në polici, base nuk është i sofistikuar, apo ka disa mënyrën se si ata analizohen. Po, për këndvështrimin psikologjik të një djali që vret babajnë, të një djali që jo vetëm e vret babajnë, po kalon tre javë duke përgatitur fshejën e gjurmëve, për mua kjo hynë në... Kjo është një... Në mëndën, është sofistikim në mënyrën e fshejës, në mënyrën e organizimit të asaj... E të dërtuarit të një skenari. Absolutisht, që është një skenari shumë...
me gjak ftohtësi. Po nga ana tjetër avokat, ky krim ka qenë rënë ka shumë element për të diskutuar, por bashkë doja të ndaleshim tek autori i krimit, tek bashkëpunëtori që sot nga policia është komunikuar se është arrestuar miku i tij 25 vjeçari që mendohet se ka ndihmuar në fshehjen e trupit të babait. Mendoni se kjo ngjarje mund të ketë një përmasje edhe më të madhe duke përfshirë të tjerë persona, qoftë në kryerjen, qoftë edhe në fshehjen e krimit? Patjetër, ne jemi shumë herët tani të gjykojmë, domethënë ngjarja tani sapo pavarësisht se ka ndodhur ka kohë që ka ndodhur, por kjo kohë ka qenë në dispozicion të organeve hetimore, të cilët fatmirësisht e kanë zbardhur në kohë duke kanë marrë indicie ndoshta edhe nga këto mesazhet. Fatmirësisht kompania Meta që posedon Instagram, Facebook, bashkëpunon shumë mirë me autoritetet lisbatuese në rastet kur kërkohen ndihmë për raste të caktuara dhe në bindjen time do kanë marrë një indicie nga kjo kompani në lidhje me këtë mesazhin në Instagram që ka dalë që përdorusi këtë ka qenë vetë autori. Ka patur një screenshot në fakt, me sa kam informacion, pra të mesazhit që është dërguar ka patur një screenshot të mesazhit dërguar vllajtit. Jam dakord me ekspertin e sigurisë që ky nuk është një krim i sofistikuar, por do të thoshë është një krim i mirë menduar. I mirë menduar. I mirë menduar, patjetër. Në dëshminë që raportoi dhe gazetaria e terrenit, përpjekja për të nxjerrë një alibi mund të jetë mirë menduar, se krimi më duket në kushtet e një gjaksocie, gjaksocie të madhe. Pra alibia thotë zoti Muzhaçi. Tek dëshmia që raportoi dhe gazetaria, te dëshmia që ka dhënë para policisë gjyqësore autori, që ka thënë ai më qelloi me pistole, domethënë është janë ca pika që e ka kryer në pusjet e mbrojtjes, ka thënë. Të pabesueshme për mua. Zoti Muzhaçi thotë që mund të jetë kryer në gjak nxehtësisë, por ju thoni që mund të jetë mirë menduar. Mund të ketë edhe le të themi një alibi për ngjarje, për krim të parë. Nëse është humbje parave është një alibi goxha e fortë. Humbja e një shumë të caktuar parash, 75 milionë është një arsye goxha e fortë sepse krimet në fund të fundit janë jo vetëm mund ndodhin, po janë kanë dhe arsye ekonomike. Po. Mbas tyre, domethënë një humbje shumë të tillë, patjetër që është një akt për tu marrë në konsiderat. Kështu që për mua në dëshminë që raportet e gazetës ka shumë pika të errëta, domethënë që nga momenti që më qelloi babai, unë i mora pistoletën, nëse do kishte ndodhur një ngjarje në gjak nxehtësisë, si për ligjish favorizues sepse parashikon vrasjen tronditje thellë psiqike, apo në kushtet e vetmbrojtjes, që atë mund ta përjashtonte fare nga përgjegjësia penale në rastet se provohet që këtë situatën e kemi të rënduar sepse ne ka fshehur për 3 javë. Dhe kjo provohet shumë kollaj nëse te babait e viktimës gjendeshin gjurmë plotësuese të barutit, në provohet që ai ka qelluar me armë. Kështu që dhe ishte i favorizuar dhe autori i dyshuar që është arrestuar, që ka vepruar në kushtet e mbrojtjes së nevojshme dhe ligji e përjashton nga përgjegjësia penale. Por fakti që ky ka ndërmarr gjithë këto veprime, duke fshehur kufomën, duke dërguar mesazhe në Instagram, pra mendoni që ka qenë gjitha e para menduar, pra nuk është në kushtet e frikës. Mund të ketë pasur një debat mes tyre për shkak për humbjen e parave. Ndoshta ka pasur një debat përpara lidhur me këtë gjë, madje në mëngjes ditën e 13 gushtit dhe më pas teksa ata kanë shkuar tek stanet, aty ka nisur edhe konflikti. Ndoshta argumenti që ka thënë babai nuk i ka pëlqyer djalit ose mund të Pra argumenti ka nisur në shtëpi, pastaj janë zhvendosur në stan, sepse ndoshta kjo e bën atë që thot avokati. Sipërmarrësit sa i përket banesës që ishte duke u rindërtuar. Pra kjo çon ujë tek ajo që thot avokati që mund të ketë qenë e paramenduar, pra ka nisur debati në shtëpi, edhe pas kësaj mund të ketë pas se nuk përcaktohet nga kur kanë humbë këto para. Por në moment që ka konstatuar nga deri ka fillu ka shpërthyer debatin në familje. Mund të ketë pas dhe probleme të tjera sepse nuk mundet që për një shumë tani të arrish në këtë pikë ekstreme ti marrësh jetën babait. Megjithatë avokat edhe për ju zoti Muzhaçi fakti që një konflikt ishte vendosur nga banesa drejt stanit me armë vete, me vete të bën të mendosh se ka qenë gjaktësi, është ka menduar ka pas gjithkohon e nevojshme të mendoj, patjetër. Ka pas gjithkohon e nevojshme se ndodhi në momente sipër. Ajo ka bërë dhe një distancë domethënë njeriu ka dhe autori ka pas kohë të reflektojë. Po çfarë po bëj? Kështu që ai pretendon ka kryer krimin, domethënë ka një distancë rreth 200 metra, më duket, nga banesa. Domethënë është një kohë mjaftueshme që një distancë po konsiderohet. Që ti të reflektosh që para se të kryesh çdo veprim. Po. Ai e ka kryer, kështu që dhe pastaj gjithë veprimet që kanë marrë më pas se okay, ai do merret e besueshme alibi e tij që jo ndodhin kështu, por veprimet që kanë ndodhur më pas, domethënë që përfshehen e kufomës dhe dërgimi këtyre mesazheve, krijimi kësaj turbulle dhe për organet e sigurisë, domethënë dhe për
që është me pushim e shu, tregon që ky e ka mirë menduar fshehjen dhe krimit. Dhe që e rëndon edhe më shumë akoma. Zoti Muzhaqi, ju si e shihni të gjithë këtë skenë krimit? Në studio kemi dy mendime. Ju që thatë ka qenë çasti dhe ndoshta dëshira dhe nga frika për të mbuluar gjithçka ka ndërtuar këtë skenar dhe siç kemi thënë gjithmonë që asnjë krim nuk është perfekt, ka detaje të cilat e kanë zbuluar. A ka diçka që nuk shkon ose që ju bën të mendoni se mund të ketë një pistë tjetër? Shikon, në qoftë se do t'i largohesha asaj që thash më parë që duke si ku ka një acarim ekstrem të qastit, kur them qastit mund të këtë zgjatur për momentet të tëra, po nuk është një mirë menduar si i tilë, do t'i jepja një argument që më dalon t'a bëj këta. Ne jemi gjithë një në pozitën që thjesht aludojmë dhe analizojmë, sepse mund të na dalin argumente pra dhe faktet të tjera të trupës e timore, të cilët i hedhin poshtë gjitha supozimet tona. Por ka diçka që më bën përshtypje. Ju, pra bota e gazetarëve, po deklaroni që atë bëhet fjalë për 75 milion lekë që ruheshin në shtëpi dhe në momentin që i ndjeri ka konstatuar që kanë humbur, pra kanë marrë të 75 milion lekët, kështu është raportimi i gjithë tash, ka ndodhur kjo që ka ndodhur. Do isha thënë që në qoftë se djali do kishte parvrasi, do kishte pas një tendencë tjetër, do t'i kishte marrë ato 75 milion lekët, do ishte largu nga familja, pa do e kishte bëjë lanet shpinë, në gjurën popullore, dhe do kishte provu me bëjë diçka tjetër largë. Unë mendoj që a i thjesht ka abuzu në atë pasuri, shehurazi, dhe në momentin që kjo është zbuluar, pikërisht në këtë moment, pra pa para mendim, ka ndodhë një konflikt prej që ka përfunduar në këtë mënyrë. E qartë. Kjo është një rapist të cilu në mendoj si të logjikshme që ka ndodhë në munges të fakteve të tjera të trupës e timore që mund të arzojnë 100% të pistë. Për ndryshe, mund të kishin trajtuar ndryshe në familje. Gjithë shka, pra gjdo teknikalitet të cilin e diskutojmë tani, nuk ma heq do të vëmendjen nga ajo pesha e rënd e krimit në familjen sidomos rurale. Pra në rrath par familje shqiptare, po bombardohet dhe po shkatërohet sistematikisht, dhe është në një kriz shumë të madhe, e sem dhe thonë shumë njërës tjerë edhe në kompetencë në unë në qështë sociale, por në momentet për cilat po flasim, por në momentet e rasteve ekstreme, po kalojmë nga rastet e parashikueshme, po flasë të shqitë thellësisht në cilësinë e ekspertit sigurisë, si ish oficer policie, që kemi pasur rastet të krimit në familje, të vrasjeve makabre, përgjithsisht ka ndodhur ku burri ka vrarë gruan, apo ndoshta prindrit, ka qenë moshë madhore, por personi njëri si problematik, kam raste specifike në kokë që nuk po ju asem, për mos interes ndoshta të opinion publik, po personi njëri si problematik, për mënyrën se si sillej, ndoshta për përdorim plan narkotike, për temperamentin, apo për problemet psikike që mund të kishte, dhe të gjithë me i farë mënyrë në fshat, mbanin frymën që do ndodhi sot apo do ndodhi nesër, në mos të kishte pas ndodhur diçka makabër vitën më parë. Kurse ky rast, dhe rasti i para disa kohëve, ku fëmijët vrasin në fshat, to janë raste që nuk ka policë, po ndoshta dhe psikolog t'i parashikoj. Se gjithçka është normale. Pra është gjithçka normale në anormalitetin e vetë, se... është aq normale jeta dhe rutina, edhe vjedhja atyre lekëve, konsumimi atyre lekëve, me gjitha gjërat që nuk po duhemi hëngër kohën ftuarve të tjerë, se mund ta kisha trajtuar edhe më gjërë çështjen, të çon në këtë që lëndim drejt shkatërimit të bazës familjes tradicionale që kemi, një vëmendje e shtuar drejt situatës në zonat rurale, ku me qofse do pranojmë që shoqëria shqiptare është një tranzicion të tej zgjatur, politik, social, ekonomik, familja rurale, shoqëria rurale e përjeton akoma dhe më rënd të tranzicion, sepse fizikisht kanë ndjetur në fshat, ata që nuk kanë ikur, po me mentalitet bombardohet vazhdimisht me çështje të globalizmit, seksualizmit, kriminalitetit, nevojës për të dukë, nevojës për pasuri, dhe mënyra se si administron pastaj, këto dy fenomene të shkëputura, pra të vrasje të shkëputura, duhet në ndihmojnë të kuptojnë fenomenin, që ta marrin pastaj në mbrojtje në mënyrë të posaçme këto që po ndodh
në mënyrë veçanë në zonat rurale. Ka një zonja Xhiu dhe një plotësim për këtë që po thoni ju me sa po kuptoj zotë Muzhaqi. Po, kisha përplotësuar pikërisht të pjesën që duket si normale, duket si një familje normale deri në momentin që ndodh diçka. Në momentin që ndodh diçka, si për këtë, si për shumë familje të tilla në të njëjtat kushte, del që s'ka qenë një familje normale, del që kanë pasur probleme dhe jo pak nga fshati kanë raportuar që pas ka qenë një familje me probleme, që pas kanë pasur lidhje jashtëmartesore, pra kur ky normaliteti prishet, kur diçka ndodh dhe e thyen atë fasadën që gjithë kemi parë deri në atë momentin e ndodhjes së ngjarjes. Dalin ato kriset e brendshme pastaj. Del që s'ka qenë, mbije fasada dhe del që brenda nuk ka qenë normale. Kjo familje pas ka pasur probleme dhe fillojnë numërohen problemet, lekë të fshehura, para të fituara, ndoshta jo në këtë rast, po në raste të tjera. Pra, ngjarje të tilla na sjellin në vëmendje që në fakt të familje dhe në përgjithësi, familje ku ndodhin ngjarje të tilla kanë probleme. Pra këto ngjarje nuk vijnë nga hiçi. Nuk vijnë nga hiçi, nuk ndodhin në mënyrë krejt rastësore, nuk ndodhin në një. Megjithatë, zonja Xhiu, edhe eksperti i sigurisë, kapi me të drejtë argumentin e krizës së familjes shqiptare sot, dhe ne sot jemi duke folur për një krim monstruoz që përsëritet në një kohë shumë të shkurtër dhe po të referohemi muajit gusht, kemi pasur një numër shumë të madh krimesh të rënda brenda familjes. Çfarë po ndodh? Pse shoqëria shqiptare është në këtë krizë? Unë do thosha që nuk është vetëm shoqëria shqiptare. Sot kemi një krizë komunikimit në rang botëror. Paktën shoqëri që janë pak a shumë, ndoshta edhe më të zhvilluara se ne ose pak a shumë në të njëjtin stadi zhvillimi. Marrëdhënia njerëzore, komunikimi njerëzor, familja po përballet me një krizë të marrëdhënieve brenda saj. Çfarë ka sjell këtë krizë? Mund të ketë shumë arsye, pse njerëzit kanë dështuar në aftësinë e tyre për të komunikuar, po dështojnë në aftësinë e tyre për të zgjidhur problemet, për të zgjidhur çështjet që i shqetësojnë nëpërmjet komunikimit, nëpërmjet marrëveshjes së përbashkët. Në të gjithë botën ne kemi raste krimesh monstruoze, të cilat reflektojnë pikërisht këtë dështim të komunikimit njerëzor. Mund të ketë shumë arsye. Njëra mund të jetë për shembull pajisjet smart që po largojnë gjithmonë më shumë njeriu nga njeriu, po largojnë gjithmonë më shumë njeriu nga komunikimi me tjetrin. Të gjithë po gjithmonë më shumë po përqendrohen në pajisjet smart dhe po bëjnë individualist. Po humbin aftësitë e komunikimit. Fëmijët nuk po i fitojnë aftësitë e komunikimit dhe të zgjidhjes së problemeve dhe të konflikteve. Si kurse duhet ishte në kushte normale. Dua të ndërlidhem pak me atë që tha zonja Xhiu pak më herët që fasada nga jashtë mund të duket shumë e bukur, por nga brenda ka kriset e veta. Sara, çfarë dim për këtë familje edhe për sfondin e viktimës edhe të 30 vjeçarit që dyshohet si autori i këtij krimi? Pra kemi 62 vjeçarin që nuk e ka gruan në bashkëshorten prej 3 vitesh apo jo? Prej 3 vitesh bashkëshortja e tij kishte ndërruar jetë, theksoi ka 4 fëmijë, kishte 3 djem dhe një vajzë. Pa, është e vërtetë që kishte një raport tjetër? Dyshohet edhe për një raport tjetër, por për këtë mbetet për t'u parë në vijim sa i përket se më pas ndoshta mund të jetë edhe ndarja pasurisë, pasi kujtojmë edhe rastin e Pullumetës se si fillim u raportua se donin të martonin vajzën, të fejonin vajzën pa miratimin e saj, por më pas ndodhi që ishte pikërisht prona shkaku i asaj çfarë ndodhi. Mbetet për t'u parë. Po 30 vjeçari çfarë dihet? Është i martuar? Është i martuar me 3 fëmijë, babai i 3 fëmijëve, në zonë nuk njihej si person problematik, ndërsa sa i përket 62 vjeçarit, mbetet për t'u parë më pas nëse ka pasur pasi edhe telefonin, aparatin celular të cilin ai kishte 30 vjeçari, djali i tij ka hedhur në pus. Sepse dyshohej edhe të paktën nga burime jo të konfirmuara dhe çfarë është raportuar në media. Në zonë raportojnë që ka një lidhje Po edhe për 30 vjeçarin, thuaj që parati ka shpenzuar me eskortat online, pavarësisht që ka patur një marrëdhënie. Ka dyshime për këtë, por mbetet për t'u parë dhe mbetet kryetimor për të hedhur më shumë dritë lidhur me këtë pjesë tjetër të hetimit. Mirë, ne do të vijojmë të qëndrojmë në studion e jetës shqiptare për të trajtuar një tjetër rast të rëndë që ka të bëjë me një krim brenda familjes, një ngjarje shumë e bushme, por do të kalojmë shumë shkurt në publicitet dhe që do të rikthehemi përsëri në studio.